Përshëndetje, Anajt. Mbetje vlatë, më falë që isha për kjo agjensia kreativa, ja po futëm të infoport të kuqë më kemë të kuqë. Okej, po pra, ishe atiti, ishe te ka te piramida. Qa po bëtë ati? Po bëtë një event ati? Po, nice, janë dhe nga gjithë Balkani, po bëhet një Balkan film speeches dhe po bëhet një prezentim të location-ave të Shqipërisë për gjithë to filmmaker-at e Ballkanit që vinë zgjedhin krujën, ku e diun, Ah, Berat. po voni qytetet që ku të orientoni njerëzit që të vinë bëjnë filma këtu. O, sa bukur, po kjo është fantastike. Kë qytet, nga jenë origjin ti? Unë nga Tirana. Tironën, ja the mirë. Tirana. Ani nga përmeti, që ove gjithë, ani nga përmeti, kini që atë gurin e Po, përmeti, kini që gjënë atë mirë. e kishit një përfaqësuese nga Përmeti që është Ketrina Jarazi. Besoj duhet ta njohësh përmetare. Vajzë, një talentuar drejtoresh turizmi, më sa di unë për qytetin e Tiranës. Që gjithë e keni një aty. Kemi një të mërëshmën, dhe akur. Po, nga Vlora, kishe profesor nga Vlora? Nuk patë mundësi sepse unë shkoputa lash për gjysëm ato edhe hypa Aha. që do Shiko, Vlora ka fillu pavarësia Shqipërisë, që vje keqë, nuk po e them se kam nusën nga Vlora, por dije që Vlora është më i mirë. Hey, ti lën pa un burkon? Pa tjetër vlasht. Anaj, ti tani je unë të ka prezentuar digital marketer, ashtu si që të njoh, edhe si ti ke diskutuar lidhje me pjesën e sa mirë një digital marketing, social media dhe ecat. Ti tani aktualisht me çfarë po merresh? Unë kam kryer një kompani për 3 vite që quhet Chat, kryesisht merrem me influencers industry. Kemi rreth 550 bashkëpunëtorë të ndarë në katër kategori, se kështu kategorizohen: nano, influencers, mikro, makro, mega. Edhe bëj si themi një PR-in online, jo vetëm awareness, por edhe shitje për brende, shërbime apo biznese ndryshme online dhe jo vetëm. Kjo është vetëm për Shqipërinë? Kjo është worldwide, por që ne tani në vjetor po lëvizim në Kosovë dhe besoj step by step, si me të thënë, do fillojmë pak me Turqinë, pak me Serbinë edhe me radhë. Dhe mundohemi të zhvendosemi në çdo qytet që kemi një zyrë. Okej, okay, edhe cili është, do me thënë, qëllimi është që influencerat pra shqiptarë ti promovosh gjithë botën, apo ti është të bësh biznes në gjithë botën? Qëllimi është që në gjithë botën të krijoj një kompani të brenduar në ndjetin e emër, e cila mbledh influencers të gjitha kategorive për të diskutuar apo Pra, shesë. në qëse ti do hapë një zyrë në Turqi, do marrësh influencer nga Turqia apo nga Shqipëria? Nga Turqia. Sigur, do ndjek një jetën praktikë që kam ndjek dhe në Tiranë. Do filloj të grumbullojë në influencer mikro, po lajtë atë përgjigjen më shumë, edhe mund të janë këta që duan të vitën, edhe mund të marrë kontakt të thjeshta dhe pastaj step by step duke u rritur të duke marrë edhe media, televizionet dhe Po, interesante është kjo, pjesa e influencerëve. Si mund të një biznes ta kuptoj se cili është Isha? i duhur? Përshëndetje, duke të një të tjetër. Jo. Orida, okay. Anajdi, duke të të hoqa. Anajdi, Ja, jemi këtu, okay. Se më shë për okay. pak. Të bëra pa fantazhje, po ti veç i kemë në vërjetë se të ndryshojnë e mërë të shi. Rregullova vetë, rregullova vetë. Ajde. Më thuaj pak pjesën e influencerave, si mundet një biznes të gjej influencerin e duhur për biznesin e vetë? Sepse gjithmonë ne themi paguaj këtë, po s'ka si klient. Shumë vërtet, kjo është një nga, le të themi, hapat e parë që ndiqen kur fillojmë të programojmë një fushat marketing. Pjesa më rëndësishme është që zgjedhin personin e duhur që shet brendin e duhur. Në disa raste ndodhin dhe surpriza, të tipit që le të themi zaçko që algoritmi është një mister i madh, po aq nga një herë i gjurmushëm, po aq dhe befasus. Kupton? Por që
kur ishe nëse do zgjedhësh dikë që do shesi Benz ose Mercedes, do zgjedhësh një njerëz që bën atë lifestyle apo ka atë kategori ndjekësish ose atë lloj jetese. Nëse zgjedhim dikë që do shesi produkte për fëmijë apo panolina, normalisht duhet zgjedhim një mama e cila sapo ka lindur apo merr vesh ka kjo që thot dhe e ka bër si puna saj, kur shkon në spital bësh vetë doktor. Po. Edhe kjo. Mendi që lindë dhe ajo fillon të kujdeset për brende që do zgjedhi, për qa do i aplikoj fëmijës vetë si do ushqehet më radhë. Që një faza për të zgjedhë njeriu në dur, për brendin e dur është një nga pjesët më të rëndësishme të kësaj industri. Për shumë në qofte se unë kam një kompani robash, butik. Qa rekomandimi jep ty? Do zgjidhja disa blogger ose influencers të cilët përgjithsisht merren me fashion show apo fashion design apo reklamojnë gjatë gjithë kohës veshjet e tyre. Po para janë nuk janë shumë të specializuar, sepse këtu i bëjmë gjithan, i bëjmë edhe atë restorantin, edhe ushqimin, bëjmë edhe këtë, bëjmë edhe atë, edhe veshjet, kategorizojmë edhe veshje, po themi gama e lartë, edhe veshje ka një problem vllaçkon. Gama ulët. Ka një problem të madh këtu që gjithkush mundohet të shesë gjithçka. Ne prej 3 vitesh kemi krijuar një standard komunikimi me influencers, që çdo ditë hënë i dërgojmë një mesazh në WhatsApp, jo shumë të gjatë, se nuk para kanë qenë që të lexojnë shumë gjatë, por rreth 5 fjali për çdo të re që platforma nxjerrin, në këtë rast Instagrami, TikTok apo YouTube, dhe përveç se informojmë se kush janë gjërat që do dalin apo features apo tools që do marrin update, informojmë edhe se për këtë pjesën tjetër që mundoni të kategorizoni, që të zini një linjë, që të ndishtë një vijë komunikimi, që të keni interaction me audiencën. Nuk kemi vetë marrëdhënie që i shesim, kemi dhe i marrëdhënie që i ndërtojmë. Sepse grupet erdi në jetë rastësisht, që do thotë metaversit, apo Zuckerbergut, apo Facebookut, Instagramit, TikTokut dhe më radh, nuk i pëlqen që po themi një Cristiano Ronaldo të marrë 1.500.000 euro për një story. Sepse normalisht do të intereson dhe që këto 1.500.000 euro të hidhe në ads, të ti marrë reklama vetë në përmjet platformës që ka kryuar për reklamë. Okay. Do të thotë që kjo avatari doli nga parashikimi dhe vetë platforma që u kryua influencers industry. Si. Po, normalisht ai ka interes që të bëjë atë shpërndarje sipas atyre demografik, psikologjik, interes edhe këto edhe nuk i pëlqen kjo gjë. Mirë, shiko, po ndihem me pjesën e pyetja që më pëlqen më tepër është çfarë frymëzoi në fillim me këtë biznes? Cili aksident specifik të ndikoi ty? Çfarë ndodhi diçka, një dramë, një gjë tek ty që do hap këtë biznesin? Ndodhi një dramë të kun, vlaçko që u mori reze në gjithë planin. Ishte korona. Në momentin që unë kam shkuar të regjistroj biznesin, të gjithë të qëndrat tregtare dhe dyqanet, ishte dita që u mbyllën gjithë. Do më thënë biznesi, kënë kompanisim është regjistruar me datë 13, duket, dhe me datë 13 ka dalë urdhëri që të gjithë është bërë lockdown gjithë shtetë. Wow, pas ka hecë marë farë. Po, kur ikat e QKB-ja, dhe kur ikat biznesin, zakonisht aty merë një numër dhe pret në radhë, se nuk ishta hera parë që unë po bëja biznes, kisha dështu disa herë, dhe më dhe, kisha njësë që 19 vjeç, 20 vjeç. Okay. Edhe, herë të tjera, kur shkoja te QKB-ja, më regjistru, kam pas për herë parë një qendër interneti, kështu Counter Strike, në qopë se i ke përra shkjo, dhe nga të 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 Shkova atje mora një numër, dhe numri që unë mora, do me idejnë që isham su duke marrë numër, se numri është para se ty është në salë. Numri që ekran ishte 000, dhe numri që unë mora, do që numri imi pari. Do futa në salë ishin vetëm dy veta, njëri ishte me maskë, njëri ishte pa maskë. Dhe të dy tani po më shikoni kështu, po ky trapi çka ka ardhur këtu, po mbyllen gjitha, më kupton, ky ka ardhur me regjistru biznes, se s'po e kuptoj. Edhe u mbyllën gjitha, ne filluam pak kështu kaçakçe si debatiksa,
kupton dhe bëm këtë me kënjë njifnim që të lutem do vishë në zyrë, unë po hap një loj industrie të rejnë Tiran që nuk ka qenë më para, po e bëjmë mënyrë ligjore me kontrata, me fatura. Influencer, në 2020, në? Influencer të ke hapë në 2020, në? Po, po, në maj, në duke të 2020, ka qenë në 2012. Me datë 13, pastaj, kur ne kemi hynë zyrë, unë bjullë qëndra. Dhe me kishim ditën që do hynim zyrë, atë ditë roja thasë mund të hynim dhe hynim nga dera mbrapa e palatë. Edhe kështu një pak si debatik sa të vegjet, kështu morë ndorë. Nuk ishte aksident, korona nuk ishte aksident, kjo të ndodhi, sepse ti e kështë marrë një vendim për para që do hapi influencer. Të them të drejtën, ishim duke pjenë në atët e këhia films, janë sa quna që meren Irdi, nuk e dia i njef, ka një studio të vogël mbrapa, diku aty tek shkolla Petronini, dhe ishte kjo situata që gjithë po fliste, do më thëmë që në Kinë, sikur rrëzonin ata njerëzit, e ke parasysh që po bie njerëzit në tokë, nga ky virus, ato pamjet e para të spektaklit të fundit planetit, më kupton? Po, po, po. Unë duke bëj që çfarë me çfarë do merrem, nëse do mbyllen gjitha, më kupton çfarë do bëjmë dhe një nga idet e mia ishte, do të thonë, kjo ishte rreth 10-15 ditë ose 20 ditë para se të hapi kompani. Një nga idet e mia ishte që mendova që do kaloj gjithçka online. Nëse do mbyllen gjitha, normalisht gjithë do kaloj online. Ti je në open mind, ti nuk të kapi paniku o bobo çfarë do ham, do vdesin, do what's next? Do kaloj online. What's next step? Kjo ishte ideja. Dhe pikërisht kjo pjesa e online, tash si shfrytëzoj online-in. Edhe pasaj si dole të influencerat? Sepse... Bravo, ja. Ja, dole në këto lloj forme, duke bisedu me di gjithë të 2000 të minë, dejem gjatë atë natë, edhe ajo është një studio kështu pak si vintage, si outdoor, old school, më kupton, edhe po pinë konjakna. Edhe duke diskutu, duke diskutu i them çunave që ata bëjnë të tre këtë gjë, gjithmonë se ishte një ide që lindi aty në studio. Dhe çunat, çuna nuk është se ishin shumë dakord. Po mul aty, hajde aty po të jesh. Thanks, faleminderit. E mora bukën, se s'ka më nga akoma drekën, po do t'aj pak më nga. Edhe, pa qko, ndodhi që qunat nuk rranë dakord. Nuk rranë dakord. Një tjetër rranë dakord, po e lanë gjysë, e lanë ato 2 mujtë, 3 mujtë e pare që kompania nuk gjeneron dhe t'ardhura. Unë e vazhdova e mbajta, shumë mirë kemi e zderi tani, kam një staf për 8 personash, 4 nga janë të siguruar, 4 të tjerë janë student. Kanë të sigurimet e studentit me 5.000 lek mujë, janë shumë clear. Ok, po i kalon nimi, një shen në vit, zero. 1 milion euro. Informacion konfidencial, nuk duhet të thejmë. Duhet të pysh financën, por që kemi rreth 20-25 biznesi që bashkëpunojmë çdo muaj. 20-25 biznese për të folë. Po të duesh në i kredi, njof një gotuna që jep këtë shumë të mira edhe mund të të ndihmoj për këtë. Do të mendoja. Yes. Tani, të pjesa e qarë në interesant për audiencën e biznesit është që si i tërhishti njerëzit në biznesin tënë? Përgjithisht njerëzit vujnë për lica, apo vujnë për klienta, apo vujnë për e shiko, si të kemi qikë më shumë, si të kemi qikë më shumë. Ti si a bën me biznesin tënë? Si i tërhisht njerëzit, klientët e tërë? Të them të drejtën, kam përvu nga gjitha llojet e mënyrave për me ndërtu marketus të tjerë, ose agent marketingu, por që ka qenë përshu se pa mundur. Jo e pa mundur sepse nuk kanë ditur ta bëjnë, por e pa mundur sepse është e vështirë që njerëzit gjejnë motivin për të arritur rezultate në një kohë shumë të shkurtër. Dhe i du rezultate shumë të shpejta. Brenda natën. Të them të drejtën, kam punuar rreth një vit më shumë se 18 orë në ditë ose 20 orë në ditë për kompaninë, domethënë edhe ato 4 orë ose 6 orë që unë flija gjumë, që më dilte koha që të flija, do më mbaroja punën, po themi e hapja në 9 të mëngjesit, që mos bëjmë kështu nga ato që çohemi në 6, pse në 5 nuk jam çunë, jam tip që e kam qef gjumin. E hapja në 9 të mëngjesit dhe e mbyllja rreth orës 7 darkës. Në 7 darkës pastaj shkoja në shtëpi dhe kisha një vajzë, fati im shumë i mirë që më kanë ndihmuar shumë, e dashura ime, që nuk e kam më.
më ndihmonte shumë në të idenë për të ndërtuar një kompani, ajo punonte për një kompani orakulli, një kompani botërore që qarkullon gjithë banën në kontrol gjithë sistemet bankare të gjithë bankave niveli parë, 2 dhe 3. Dhe më ndërtoi domethënë në mindset se si mund të ndërtohet një kompani, se mund hikte një klient për shembull ose ndodhte kjo që ja shisja një influencer një klienti, ata krijonin marrëdhënie vetë, se këtu në Shqipëri nuk para i respektojnë shumë kontratat. Dhe sa thua, e pse po ma fut, po ma bë me të shkurtër. Po, ndodhe me vizitë imobiliare. Ma futi ta çfarë ç'është ky klient, si lidhet ky direkt, jo duron, kupton, mundohu ti shesësh një tjetër, ti shesësh dhe një tjetër. S'ka problem që ky tek i dyti porositet që mos shkoj te klienti dhe të bëj deal bash, tregoj që ke pasur një experience të keqe. Më ndërtoi se si punonim në Drive, se si truanim gjërat gjitha online, se si ta kontrolloja zyrën online. Edhe kështu që ishte edhe pak fat nga kjo ana, sepse unë hyra në një botë unë kisha studiu gazetari, kisha lidhje fare me teknologjinë. Përveç se isha i apasionuar në rini, domethënë që kisha dëshirën që t'i rria kompjuterit afër, po nuk është që kisha njifja sistemet bazë të kompjuterit, po nuk është që kisha hyrë në kodim ose në marketim ose në të ndërtuarit fushata online. Pastaj në Quora, vllaçko, kam shu online vetë në Quora dhe në YouTube. Bëja pyetje profesorëve të ndryshëm në për bot, ktheni përgjigje. Don pak shumë pak, ashtu pak në për seminare, u ngrit kompania dhe tani është mashallah, është shumë mirë. Ti ke një kështu model suksesi që ke ndjekur një mentor apo një coach, një program që ti e ke ndjekur, që ke mësuar apo un kam ndjekur këtë modelin e pikës ujit, vllaçko, që sa do e vogël që është, nëse godet pika ujit gjithmonë në një vënd, një dit do të bëj një brim. Kupton? Ajë që unë kam bërë ka qenë që jam fokusu 100% vetëm në biznesin tim, dhe nuk jam marrë mazë që tjetër. Që të thot nuk jam marrë me bizneset 2-ta, 3-ta, këto tani fillova gabimet i bëjmë bas vitit 3, kam hapë një podcasting me ca quna që u bëm founders bashkë në ratë, por që nuk i japë shumë ko, mundohem të më të që nga dita ime t'i japë maksimumi një orë ose një orë gjysë, dy orë ko këtyre gjërave tjera, dhe pjesën më të madhe ditës ta a shumë kompani. Unë kam përshtypjen që do dilja pak keq para audiencës nëse do thoja që kam revolucionarizuar me veten të gjithë mënyrat e bërit biznes dhe marketing, sepse unë mendoj që kreativi është pika më e fortë e shitjes. Më kupton? Unë them që ecat janë një pikë e fortë, unë them që website-i sigurisht që është një pikë e fortë. Unë them që influencers industry sigurisht që mund të jetë një pikë e fortë. Unë them që brandi që do zgjedhësh shesësh, çmimi që ai ka sigurisht janë një pikë e fortë në treg. Nevoja që ka tregu dhe kërkesa të gjitha janë disa gjëra që duhet zbatohen në këtë librin e bukur dhe të madh biznesit, por nga ana tjetër arti i shitjes është kreativ. Mi pra po. Po ne imani që kështu të në qefët, se unë të pyta, thash, si i tërheq klientët në biznesin tënë, ti më thej gjithë historin e jetës, po këtës ma the. Da që ka? Ose ma thuj është sekret, ka problem. Jo, jo, nuk është sekret. Unë ta thash që kam përpjekur të ndërtoj të tjerë që ti tërheqin, nuk ja kanë dalë. Po. Kam përpjekur që të zjedhë të stilin e të bërit biznes duke i reklamuar të gjithë shërbimet, nuk ja kanë dalë. Po. Mënyra se si unë i tërheq është në fillim i shikojnë se biznesi është qasur ndonjëherë përpara me këtë industrie, që thotë nëse ka përdorur ndonjë ose jo. Pra, ti merresh nga vetëm me Google Ads, Instagram Ads, Facebook Ads dhe nëpërmjet këtyre platformave ti thith klient. Unë shikoj gjatë kohës se çfarë bëjnë gjithë kompanitë e tjera të online-it në Tiranë. Kush janë e tyre, si po i marketojnë ata, dhe dhe brend dhaja të kryë qytetit që janë momentalisht, po themi tag që të u, top tani, bangat, nivelli parë ose me radhë, i mbaj gjatë gjithë kohës në survejim që të shofë nëse i qaset në një influencer ose jo. Se një influencer i vetëm nuk ndryshon asgjë në historinë e një biznesi. Dhe përgjithsisht bizneset që bashkëpunojnë me një influencer thonë nuk vlen ky si biznes, nuk bën, na ja morëm me këtë, nuk na dha asgjë. Realisht nuk po të ishte kaq e thjeshtë që po themi të vinte Ermali, po e marrim si rast. Dhe të vinte te biznesi jo, dhe me një të rënd të gishtit të ndryshonte gjithë historinë të biznesit, atëherë do ishte magjistar.
Kupton? Dhe njerëzit çfarë bëjnë? E përdorin një herë këtë gjë dhe nuk ka ecë, nuk e marr më se nuk e bëjnë. Ideja është që përveç se duhet zgjidhë njeriu dur për të bërë gjën e dur, duhet zgjidhen disa njerëz të dur, sepse algoritmi sot duhet bombarduar. Marketingu është i dhunsh. Nuk është më si më përpara. Nuk shet dot më me një ide të bukur vetëm. Duhet ta nosh idenë duke e postuar në disa kanale. 97% të startupeve në botë sot dështojnë e dipsa, jo sepse nuk janë ide suksesi, po sepse nuk di marketojnë vetën. Idenë e kanë brillante, por nuk kanë janë marketingu të vetës. Po kanë një formulë për të plan e marketingut? Kanë një përqindje bëtë zero? Kanë një kosto fikse mujore minimum? Njërë në vit ose në 6 muaj, duhet të shkëputesh në Bali, në Indonezi, në Dubai ose ku di unë, dhe t'i japësh 10 ditë vetes kohë që të mendosh se si unë ta marketoj veten time. Është gjëja më e rëndësishme që një biznes nuk duhet ta neglizhoj. Ne kemi hasur plako histori nga më të ndryshme që kemi shkuar edhe një nga brendet më mira të qumshtit, kosit ose këto që blejmë ne nëpër markete, dhe personi që merrej me social media menaxherin ishte personi që mbante magazinën gjithë sa arka dolën dhe në sa fugona hyp. Po, po, mira, ajo pasaj është struktura biznesit, pasaj është të bëjt prifë, të bëjt prifë se të rinë mjekët, thonë që je CEO edhe pasaj shko... Njerësit e në shumë këtë zhjërë. A na përshkun do të një histori të ndë të suksesit, një biznes e more nga zero e qove, e hype... Nga zero, ne nuk para marëm shumë, në rrasë shumë të rralla marëm biznesin nga zero. Sepse bizneset që nisin nga zero janë biznese ose startupe të quajtura ndryshe, të cilat duhet kalojnë një rrugë sfide të frikshme me tregun. Kupton? Sado që ti mund të marrësh pambukun më të mirë në Izmir dhe të prodhosh kostumin më të mirë në botë, kur të vi dita për ta shitur këtë gjë, duhet gjesh formën e duhur që të vush pak për dalë aty në rezultat. Kupton? Duhet të kalosh në ca sakrifica. Dhe ne përgjithsisht i marrim brendet që janë po themi middle e lart. Kupton? Në rrasë shumë tralla jemi marrë me start-up. Po mirë, si e merti brendet middle dhe lartë? Qarë bënë për këto? Nga të regon një dhejnë një këtë një johet, se masë mund të jetë një sekret konfidenciali klienti që nuk do të... Jo, me nuk ka si gjë konfidenciali të shdo gjë është hapë. Bëjmë një kategorizim, vlaçko, që i bëjmë një rating biznesi. Do në momente që i... Biznesi, që industri është? Qëfar do dhe industrija më dhe? Jo, me një biznes edhe ma përshkryj, industri, për shumëll industrija e kosit. Enzo Atini me që ne kemi një histori suksesi. Bugur, Enzo Atini, bugur. Enzo Atini më për para, kështë përdorë, pa tjetër, s'ka si problem. Enzo Atini më për para, kështë përdorë online disa forma të shqitjes, dhe ishte një biznes, po themi, i mesë me lartë, që në momentin e parë që ne kemi njërë në kontakt. Por bënde një gjë që merte, po themi, një influencer, e fusë në dyqanë, mundohet të bënde këto formën e kleringut, se nga kleringu nisi kjo në fillim. Më kupton, unë t'jap një orë, ti më bëjtë sa postime, unë t'jap një pak syze, ti më bëjtë sa gjërë. Në të mërë vajtë këtu, mund t'a bëjmë një formë dryse, se dhe kjo ora i ka të sa kostë, se këtë syze t'i ka të sa kostë. Oke, që e vërë mësaj, në rejtë. Edhe e bëmë në këto lej forme. Morëm, ishte pushata vitri, morëm gjithë influencers në një studio dhe i nxorëm të gjithë me orën, bërën vetëm një lëvizit, të gjeni orën dorë para dhe thonë me në satin. Këtë gjë nuk e kështë bërën e një një Shqipëri, morën një 10 a 15. E kam pakët, e kam pakët, e kam pakët. E bëm të dyqani e në satin, me shpenzime shumë të vogla, me një kameraman, caktum ditën që të vini kështë e eksperiment i parë, dhe falinderit Zotit dhe Fatit, që ata besuan të gneve, ka qenë klienti jo një parë. Dhe bilis ka arë në kompani ku ne për indërtonim zyra dhe ka thënë kjo gjëra do eci, unë do jem klienti. Janë njësëm, bëm 4 nga modelet sold out për 10 ditë, 15 ditë. Të gjithë këta njerëzit e postuan video në të gjithëve bashkë në profilet e tyre. Fakt, bëm një gabim që nuk e përsëritë më vidin tjetër, sepse nëse ne të gjithë marim një informacion dhe postojmë gjithë në njëtin informacion, algoritmi e njëf dhe nuk e shpërndashë. Në kupton? Por para 2 vitesh, 3 vitesh, algoritmi nuk ishte ka që zhuar sa qështan. Përndarja pati një masivitet. Normal që përdorëm Reelsin si format, aplikuam formatin Reels, do një shumë që 4 si thash nga modelet u bënë sold out, dyqani u mbyllë janar, u shitën gjithë ora, të gjënë e bënë. U mbyllë dyqani nga që u shitën ora nga fushata jote e marketingut. Jo vetëm e jona,
Puna është në grup, ha? Në më thëmë të gjithë të shkirojnë. Enzo ishte një brand i mesëm me sipër. Kupton, domethënë ishte në xhantre, ishte i konfirmuar, ishte më shumë se 5 vite që ishte. Por puna që ne bëm ishte një gjë që ata nuk e kishin eksperimentuar ndonjëherë. Po. Dhe vin tjetër pastaj, i pyetim i thamë që jemi okay, kemi marr furnizime gjëra, po jemi shumë okay, okay. Po e njëjta që na ndodhi të vitin e dytë. Wow. Të vit e bëm pak më ndryshe, rritëm cilësi, morëm një studio më të mirë, morëm një drejtor fotografie, morëm Manca Sallabandën fotograf. I bënim gjitha në një proces. Këtu kalonim video, këtu kalonim foto, këtu dhe bëmi model për të adhunuar algoritmi dhe më fort i blem rreth 10 apo 15 produkte se cilit nga ta që do bësh punë. Që o thot do postoni 10 apo 15 herë se cili orë. Dhe fillum një bombardim algoritmi që nga nëntori për të po gati në djetori. Gjatë gjithë kohës. Na ndodhi për edhe pse kishin furnizim, prap ram pa kesh për orë. Këtë zbravo, Marje Vins, po bërë. Mërë, shiko, a bërë shumë kuriozit të si. Si t'ja bëjmë nëve, për shumë, aji biznesi që po nga t'i gjonë? Kani një minimum budget që ja vlenë me bërë fushatën me ty, pra të vist bësht një vitë fushatën në marketingit? Hej, shiko, anaj, mere urdhëro, vazhdo të si. Më thuj sa lekë bo, edhe vetëm më zbravo stokën. Në përgjithësi, prandaj thash është demrej me brendet mesme dhe sipër, sepse në përgjithësi këto kushtat, këto fushata kushtojnë. Na fillojnë. Minimalet janë 2000 euro, minimalja, do të thënë një gjë mujore po flasim, 25000 euro në vit. Minimal. Kupton? Edhe pastaj maksimalja, për shembull, mund kemi harxhuar edhe 15000 euro në ditë për me marketu një diçka. 15.000 euro në ditë duhet kesh një forex, një call center, se ndryshe... Do kesh një biznes për shumull që mund kushtoj din 2-3 milion euro investimi, kupton që nuk është asë gjë për me... Ti e ke qartë shumë zonën e influencës tënde, klientin tënde dhe... Pra ndaj duham i mesëm edhe lartë, se s'ke po për këto të mbjetesës apo këto të start-upës? Jo, për një është që këto të mbjetesës... Këto në bjetezë nuk kam budgete, vlaqo. Këto njësi thjeshtë me një ide. Këto njësi thjeshtë me një ide të mirë, thot kam gjetë ma mbukur më të mirë një zmirë, thot kam dhe një stilist mirë nga Kosova, dhe kam dërtu këtë kostumin. Thëmë, okej, shumë mirë, sa me ndonë që do të marketosh? Ke një budget marketingu për vetën vjetor ose ke caktu një gjë, që të dim se si ta shpërndajmë, këpëton? Thot, po, kam. Po, mirë, sa ke me ndu, kam me ndu, përshme, thot, ta njësim njërë me 5.000 euro në vitë. Ta që një qopë se ti ke plej 10.000 euro tuta dhe me ndonë që me 500 euro në mujë ose 400 euro, sa haqë me në 5.000 euro mund t'i shesësht këta dhe mund t'hysh në këta tregun e friction ku Nike konkuron, Adidas konkuron edhe me rralë është sepse që në këtë a ka një përqindje për shumë ka qenë 4% duket budgetit marketing kam një parim. Unë nuk shes asë gjë, po nuk e mora vesh shabëshes. Po. Do në qopë se ti do të shesër diqka, unë ati brendit tëndë, unë i shkoj dhe në ku është prodhu pa mbugu dhe peo. Në kupton? Dhe në këtë ciklin unë kuptoj, duke marë sigurisht kontakte me njërës të fushës, kuptoj se si funksionon tregu. Nga bisedinë dhe minja me një njëri të kësaj fusha, me një turk, më thot që najdo thot kostumi me një mirë në bot, që mund të bëj një kostum sportiv, kushton thot 29 dolarë. Në kupton? Ti 29 dolarë, thot me pambukun më të mirë në bot, me zinxhirin më të mirë në bot, me lastikun më të mirë në bot, shkon 29 dolarë. Edhe për mi më dha që këtëm, si ka mund si dhe Nike Adidas shesi nga 300 euro një kostum, kupton? Dhe u prodhoka 29 dolarë, në të thotë, na e do thotë, sepse arëgjën 150 dolar për qitat e kostumit 300. Pa, kosta marketingu, e shesak. Dhe për ta koj që nuk jemi akoma në këto fije, ose në këto linja, ne nuk mund mërëmi do të me brendin e start-upit, është të pa mundur. E shë vërtet. Gjithë firmat Armani, Gucci, gjithë këto Louis Vuitton, nuk është e kostoj e produktit, po është kostoj e ta veni, Cristiano Ronaldo, pritirë. Shiko, dy pytjet fundit ka muna, sepse e di që ti kohën e ke limituar edhe... Jo, s'ka përë. ...pytjet më kanë shkruar.
Pyetja parë. Ti të kontaktojnë? E kuptova, duhet të kenë 25.000 euro, pastaj të kontaktojnë, e kuptova. Si të kontaktojnë? Në përmjet e-mailit, në përmjet adresës kompanisë, në përmjet Instagramit, në përmjet website, online, forma online. Ok. E pyta, unë ti që ti bënë edhe kurse për marketing, për social media manager. Kërkon për shembull njerëz student të dedikuar që ti të mësosh teknikat, ti mësosh ato e përmendet edhe më parë, ato të reja që dalin. Ndryshe nga çfarë tregu ofron, alternativa të tipit që duhet bësh një kurs 3 mujor ose duhet bësh një kurs 2 mujor ose ku e di unë. Ne ofrojmë një shërbim më të thjeshtë, që është një kurs 3 ditor, me nga një orë gjysmë në ditë, dhe në 99% të rasteve këtë e kemi ofruar pa pagesë. Nuk ka një shpike të madhe për të mësu se si funksionon një platformë si Instagrami, asë nuk do një shpike të madhe për të mësu se si funksionon një platformë si YouTube, apo si TikTok. Në kupto? Se ne kryesisht jemi të social media, ne nuk merrem me kodime dhe programim. Janë disa qëra shumë elementare që nëse ne të dy do rrim në një kafe, unë mund të sqaroj domethënë me kënaqësi me dy gota verë të gjitha ato që ata njerëz do të mësojnë për 3 ditë. Kupton? Edhe ne japim baza që kujdes 1 2 3 4 5 6 gjëra dhe mundohemi t'i lëmë një si është shpreha, jepi të varfit një peshk dhe do ta ngopësh për një ditë ose mësoj ta kapi vetë peshkun që ta ngopësh për gjithë jetën. Dhe ne mund që ti mësojmë që dhe ta kapin peshkun. Që do të 2-3 indicie që ata ti bëjnë kurioz dhe të futen dhe të merren. Kryesisht e kemi ofruar për bizneset tona, për influencers, sigurisht sepse na intereson që aty të rriten platformat, dhe për njerëz të cilët ose bizneset të cilën e nga sjellin influencers. Dhe në 99% të rasteve që tash e kemi bërë pa pagesë. Do thosh ti pse e ke bërë pa pagesë? E kam bërë pa pagesë në momentin që rritesh ti, që je klienti im, aq më gjatë do rrish në kompaninë time. Momentin që rritesh ti që e influencer që bashkëpunon me mua, unë aq më shumë do të shes dhe aq më shumë përqindje do marr nga kontrata. E kam parë çik në win-win situation. Domethënë ti këtë e ke të dedikuar vetëm për klientët e tu. Po, vetëm për klientët dhe për influencer, se kemi edhe 550 influencer, është goxha e lodhshme. 550 influencer marrin këshilla nga ty se si të bëjnë më mirë postimet në rrjetet sociale. Çdo ditë hënë, po për çdo ditë hënë. Çdo ditë hënë. Bukur. Po një person që do të mësoj marketingu, po nuk është klient i jot, nuk ke çaj bën deri. I them jap numrin tat. Good luck po jos, më ke ti. Se bon. Okej, okay, pra ti e ke tjetër sfidën e biznesit. A mund të na tregosh edhe një repita fundit, është që mund të na tregosh një dështim pushatet të dështuar që ishte shumë e shtrejnë, po dështojnë në sukses? Më le të kujtoha, që sigurisht që ka raste. Bët një gjithë madhe, bët një këshu... E sa më bërë. Na ka ndodhur që sigurisht të kemi pasur dhe dështimet të sukseshme. Edhe... Jo me shifrat ndaja. Rastet kur dështojmë, kryesisht janë në numrat dhe në shifrat dhe vogla. Sepse prandaj dështojmë. Nëse shifrat janë ndaja, është pa mundur që dështojmë. Është vetëm po të dush ta bësh ose nëse produkti nuk vlen fare. Nëse më le të kujtoj në një rast, sigurisht që do kujtohet për që jo, ti mund ta xhosh edhe 10.000 euro për një fushat edhe ke zero shitje, kështu që jo najti. Ndan dot atë. Vaçko, më përpara me ta versi, nëse paguje për shumë 1.000 dollarë eca, dhe kishe një brand që kushtonte 30 dollarë, po themi produkti, të siguron dhe mbrapsh rreth 2500, 3000, ndonjëherë dhe 5000, ndonjëherë në rastin më të mirë dhe 7000 në raste festës. Tani me ta versi, nëse pagun 1000 dollar eca, ti jep 500 dollar më shumë. Nuk kupton? Me pagun 1000 që të marrësh 1500 ose të marrësh 2000 maksimumi. Është bërë ortak të gjithë biznesit. Nuk kupton? Kështu që ne nëse më parë e manipulonim algoritmin në një formë më të thjeshtë, tani e kemi shumë vështirë ta manipulojmë. Dhe përgjithsisht me kostot vogla, manipulosh një algoritëm që bën rreth 450 llogaritje në sekond për secilin produkt apo profil apo shërbim apo biznes, është shumë e vështirë. Dhe përgjithsisht tash kemi dështuar këto raste të startup-ëve, ku e di brende tutash
ultimate ose mos përse e njohë ato, mos e thuj. Po, da të rrasë, kanë marrë kush, se kanë përqyë asë vetë influencers, nuk e kanë shqip me qef, ose nuk e kanë bëme këshu, më këto rrasët kanë qenë. Rrasët ku kemi pas bugjete, ku fushata ka qenë mirë menduar, kur është bërë vjetore, si gjë. Sepse ka dhe i problem matë, vinë të ashesin gjënë për 3 muj, ose për 1 muj. Më kupton? Thot për 1 muj, thot nuk pata shite, do t'a lejnë, nuk më rëmë. Da qëkon? Vitin dahet me 4 stin, si një riu, si në nona dyra dhe gjithë, shka shumë dahet dhe vit. Dhe në këto 4 stin, ka festa për gjithë cilë. Ne përgjithsisht bombardojmë në rase festër, sa atër e shitet janë në ndaj. Dhe shumë, e probabiliteti shumë i ullë që ne dështojmë. Ne jedhim kohën e durë, personin e durë, momentin e durë, festën e durë, orarin e postimit të durë, që jemi shumë kujdesshëm. Ne nuk postojmë 2 drekës, 10 darkës, apo kur ti teket influencer. Ne postojmë kohën që na duhet, që të bëjmë dhe një logari që kjo story do rri 23 orë, po 1 orëshin e fundit do t'a shpërndaj unë me eca mi 100.000 njërës tjerë, që nuk ishtë nuk e ndjekin fari të njërin. Ka strategi dhe teknikat të cilat ti mundohet që të optimizosh maksimumin. Po... Edhe të zosh për ditë, plako, se platformat e esin shumë shpejt. Epa, për para ne jebim kalit, ta një kalit në bajmë nga bishti. Shumë zemë. Ne thjesht në bajmë nga bishti dhe kalit vrap në bajmë nga bishti. Duhet të optimizosh për ditë informacionin, që për shagjera shtreja për dalin, si për shite, si për ndryshojnë rrugët e online, të rrjetat e marketingu digital. Këto janë gjëra që kryesisht ndryshojnë frikshëm nga sekund i sekund, nga ora në orë. Ne me Amerikën jemi në orare tjera, nuk lançohen njësoj si atje, si këtu, ka problematikat e veta dhe kjo. Duhet t'jeni shumë kujdesshëm në momentin kur po marrin update platforma, sepse do shtojnë fushata, frikshëm. Update platforma? Kush platforma? Që po Instagrami po bën një update, ose iOS si po bën një update. Po mirë, po kjo të bësh sponsorizim në Amerikë është më shtrenjtë se sa të bësh në Shqipëri. Ashtë me zona, 1, 2, 3. Ka një... Tek zona e 3, Anglia shumë e shtrenjtë. Ka një ekuivalent që kryesisht koeficientin e merë nga rojë, nga rikëthimi që kam. Kupton, në qofë sa ti rikëthimi është i madhë, reklama ka mundësi që tjetë me madhë. Në qofë se është po i një ca këtu, në përgjithisht trejqet e mdhaja kanë du budget e marketing më ndaje. 300 e vogja, si puna jonë, donë, se 1 milion... Kam një produkt që i shef Europës, kam një produkt që i shef Amerikës, Anglisë. Ta shi, kure qojnë në Itali, 1.000 euro, dhe kure qojnë në Angli, 1.000 euro, njësoj e ka shpëndarje? Njësoj, se nga Tirana, po e bënë gjësë, po e bënë asë nga Amerika, asë nga Angli. Njësoj, që pa gjesën e bënë njësoj. Por rici që ka, pasaj me fushata, është a duhet hedhësh më shumë lek tu apo aty? Jo, nuk po flas fare për rish, po flas për shpërndarje. Unë di që është me bredha dhe kushton më shtrenjt reklama në Itali se sa në Shqipëri për shkakun. Për të njëjtën shpërndarje, po mbase kanë ndryshuar politikën. Po the kam puna të IT-s, duhet të pyes, po nuk kam ne informacion sa. Unë di që janë tre breza. Edhe janë tre kështu. Me detaje teknike nuk merrem, kryesisht merrem me operacionin e gjithë projektit, që thotë që nga takimi me klientin, dëgjimi i kërkesave që ka, studimi i brendit apo i gjithë që i marrë për sipër çesin, koha se kur do zhvillohet si fushat, përzjedhja e njerëzve që do përzjedhen, buxheti sa do sponsorizohet, postimi gjithë secilit nga ata që do postojnë, nuk e pam. Përgjithsisht merrem me këtë planin total të fushat. Tjetër që i bën telefonat influencerave dhe të marveshen, ka dikush tjetër që kujdeset për orarin e postimit kohën kur do postoj, është një dia tjetër në IT që merret me sponsorizimi që i kërkon akses për t'i bërë collaboration ose në radhë, dikush e me pagesën që është financieri, dikush është një proces. Okay. Ishte kënaqësi. Kam një nuk folëm shumë për Instagramin, se pashë disa aty ke grupi që merren me social media management, e grupi WhatsApp-i puna ke fut. Bashkë kënaqësi që ta bëjmë njëherë tjetër, edhe ta zbërthejmë me detaje gjithë platformën. Shiko, kam një çon që është influencer, edhe do me punu me ty. Po. A tregoj një herë si është, a të pëlqen apo jo? Po kështu nuk shihen me pëlqime sa. Po, merret me palestër, është i mençëm.
Një gjë më. Bravo. Jo, thjesht duhet shohim numrat. Na dërgo linkun e Por e ka dërgo... mira ore, flet është influencer, ka kështu 550 influencera që i furnizon. Ti ku zëri? E bëra e mute. I ku tru një analizë. Ta që do e kështë bëm mute pa dashe, okay. Pas e kështë bëm pak mute. Ta shi e kënë regu, ta shi t'i gjosh. Ore, e ke shumë të mirë këtë djalin, për influencer është shumë i mirë. Bile s'ta ja pa lek, ta provosh. Ta që? Do ta verifikosh paka e ke bërë mute video, sepse nuk të dëgjoj. Ok. Juve më dëgjoni? Po. Jo, nuk të dëgjoj. Nuk e kuptoj çfarë. Atëherë do të kesh shumë mirë. Ah, ok. Atëherë, këtë djalin e kam shumë të mirë, mund ta jap dy javë ta provosh, është djal merret në palestër për ditë, është nona, është ka shumë ndjekta. Edhe shumë i mençur, është shumë i mençur, është digital marketer shumë i mençur. Super fare. Atëherë do të thosh që të kontaktoj në chat influencers industry, si është të dërgoj një mesazh sa followers kishte më thënë herë se nuk dëgjova? Po, nuk e di, nga 2500 duhet, ha? Po, kategorisë apo ka hyrë në kategori nano influencers, 2000 deri në 10000 followers që nano influencers, dhe është një lloj le të themi kategoria e parë, klasa e parë deri në klasë të pestë. Është edhe në televizion këtu tek TVSH-ja, ka një emision po, marr një vlerë të shtuar ekstra nëse janë persona publik. Është gjithmonë okay. Shumë e rëndësishme. Okay. Hey, Anajt, të kam bërë ty me inteligencë artificiale, të kam kriju një avatarin tënd. Ma të rego. Ja, të dhe po të regoj. Një avatarin? Po. Frisha. Kishim e ke dhurat nga Denisa, Denisa Kele, ajo gosa që ishte për para. Ma i mje kërë kam dhe të barë. Shime dhe shime do të tregoj foton originale. Originale të ndër, po është shumë galat. Edhe neve mund të bëjmë një projekt bashkë me Denisën të tre, që mund të kemi dhe një influencer i cili është është AI, është inteligencë artificiale. Dhe ja ku e ke. Duket se shkatrova biznesin? Ha? Ja, ja. Unë e avatar kartuns. Ej, mesazhi fundit edhe e mbyllim. Mesazh fundit për audiencën. Fundit teoria e pikës ujit. Gjuni gjithmonë edhe vazhdimisht. Nëse do gjuni gjithmonë në një vend e vazhdimisht, sigurisht një ditë dilni dritë me atë që kemi marrë për sigurt. Mirë, faleminderit Anaj, faleminderit punë mbar. Gjithë mirë. Mirupafshim. Ciao, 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 ciao. Ok, i këtë Anajdi, pra, kjo ishte gjithë finalja e bugra, e që më përqimë shumë të Anajdi, ishte pjesa që teoria e pikës e ujtë, ok, është kjo gjithë marketerët, thonë testo, dhe isa të bësh, dhe isa të gjesh të duri, sepse nuk ka një formullu eksakte për pjesë në marketingu. Unë e ka pas qitur shumë marketingu, në e ka pas bërë pushata marketingu, dhe e njohë shumë një marketingu. Ajo që mund pëlqeu më shumë tek Anajdi ishte që ai kishte të qartë audiencën. Çfarë do të thonë ekse të qartë audiencën? Ai thoshte vëlla, middle edhe sipër. Qoftë se un kam një biznes që është në startup apo kam një biznes që është në low budget, bien që po nuk kam kohë, jo se i paragjykoj, jo se jam më shumë i madh apo i hyr. Thjesht nuk kam kohë. Pse? Sepse unë kam këtë target group, unë më mirë i shërbej encatimit dhe tjetërit tjetërit, se sa dhe i shërbej shumë më mire, se sa të merë me gjithë botën. Një të gjeshë edhe filozofia high ticket closing, që është kjo program i trejnimeve, që kur ti e ke të qarta audiencën të ndë, dhe ke një pik, dhe kemi atë funnelit, dhe kur ti ke një pik, që unë nuk i shërbej 8 miliard banorëve, po i shërbej vetëm një target grupi shumë të ngushtë banorësh, ty interesat financiarë përmbushën shumë mirë. Nuk ke nevojë që ti të kapësh targetat e tu financiarë, shitjet e biznesit të në, duke i shërbyer sa më shumë njerëzve, dy, sa më shumë. No, pse sepse ka program zhvillimi, ekspansioni, shtrirje, ka dhe program pritje, ka pjerë targetin të në. Dhe neve mund të bëjmë një demonstrim live,
Përsa i përket cek, javës tjetër do ta bëjmë këtë gjë. Jo javës tjetër, se javës tjetër do kemi, javës tjetër do kemi dy doktor. Njëri do të jetë nutricionist, Jola Dosti, do na tregojë për teknikat e nutricionit dhe dyti është Artan Bano. Ai është ortoped, kirurg, është shumë i mirë për kockat, edhe çfarë teknikash ne do të përdorim tani që jemi të rinj për më vonë tek investimi, sepse kemi dëgjuar shumë për shëndetin mendor, kemi dëgjuar shumë për shëndetin jo analiza, gjaku etj etj, po asnjëherë nuk kemi folur për kockat, që është elementi kryesor i këtyre. Gjithsesi do të gjejmë një moment dhe unë do të sqaroj fazat e biznesit në të cilën kalon biznesi, sepse ky është një podcast i dedikuar për themeluar biznesi, për drejtues biznesi, nuk është për gjithë botën. Dhe si kalon biznesi nga njëra fazë në një fazë tjetër, dhe cilët janë ato katër shkallët e autoritetit të një biznesi, dhe si mundet ti të kursesh kohën tënde, pra ti të jesh më racional, më reflektues me kohën, dhe të mos merresh me çdo lloj shiny object, me çdo lloj objekti të shndritshëm. Oh, sa e bukur, jo do bëj këtë, do bëj këtë, do bëj këtë, por aty ku je izolohesh, bëhesh më i miri, bëhesh autoritet në fushën tënde dhe ti do kapër suksesit. Okej, okay, mirë, ishit shumë të qetë, nuk pata pyetje të mëdhaja edhe nuk pata shumë kështu interes, domethënë në ato në grupin e WhatsApp-it. Gjithsesi për çdo gjë mbetemi në kontakt, jemi këtu edhe vazhdojmë. Deri atëherë, natën e mirë dhe miropafshim. Ciao Svetla, ciao Tia, ciao Gjergji dhe Sidorela. Natën. Ciao, ciao natën.